shkruan Adrian Sulo. Në Shqipëri nuk ka pasur asnjë vrasje politike në 30 vite demokraci. Sigurisht që shumica prej jush nuk do bini dakord me pohimin tim, por kjo pak rëndësi ka. Kam bindjen e arsyeshme që s'ka pasur asnjë vrasje politike madje as në vitin 90. Ky besim nuk vjen vetëm për shkak të besimit tek institucionet të cilat zbardhin ngjarjet, por për një arsye shumë të thjeshtë. Askush s'ka asnjë arsye të vrasë sa kohë që askujt prej politikanëve nuk i është rrezikuar jeta, liria apo prona. Shumë kush nga ju do sjell në vëmendje hijet e dyshimit për Azemajdarin, Oldashin, Pashkon, Priftin apo Trebickën dhe do gjej 10 arsye për t'i konsideruar ato si vrasje politike. Unë vazhdoj t'i qëndroj mendimin tim të fillimit dhe t'i konsideroj aksidente. Të tilla i ka konsideruar ekspertiza, media dhe madje edhe të afërmit e viktimave. S'kam arsye të besoj ndryshe dhe as marr përsipër t'ju bind për të kundërtën. Në fund të fundit, njeriu është i prirur të besojë atë që ka dëshirë të besojë dhe jo realitetin. Perceptimi se ndoshta politikanët më sipër janë eliminuar politikisht vjen besoj edhe për shkak të komedisë karnavale që luajnë zuskat e politikës. Ata gjithmonë hedhin hije dyshimi mbi kundërshtarët edhe kur janë të sigurt se një gjë e tillë nuk është e vërtetë. Si mendoni ju, se është e vështirë për të vrarë një politikan? Sigurisht as pak e vështirë, por s'ka qenë nevojshme. Politikanët tan janë danoç dhe respektojnë njëri tjetrin. Nuk e teproj as pak edhe po të them se ka një lloj dashurie dhe adhurimi për shoqin. S'mund ta haroj protestën e 21 janarit ku humbën jetën 4 qytetarë të dëshpëruar. Si mendoni, mos vallë ishte e vështirë të shënjestroje Edi Ramën 100 metër larg nga dera e kryeministrisë? Deri tani klasa politike e ka gjetur gjuhën dhe në fakt edhe 21 janari për mua ishte aksident. Nuk mund të ketë vrasje politike sa kohë që në këtë palo shtet fshin të gjithë me djersën e gjakun e shqiptarëve pa u hyrë gjem në këmbë. Po a do kemi në një të ardhme të afërt një vrasje politike? Ndoshta po, ose ndoshta politikanët do vazhdojnë ta gjejnë gjuhën që askush të mos preket. Rreziku më i madh për të dëgjuar krisma vjen nga foltorja. Nuk di sa seriozisht e kanë amerikanët për arrestimin e doktorit, por nëse po, me siguri do ketë razira. Ndoshta doktori do të jetë i pafuqishëm për një kryengritje të madhe që do ta sillte në pushtet, por të tërheqësh këmbëzën s'është shumë e vështirë. Shënjestrat mund të jenë kundërshtarët politik apo nga radhët e drejtësisë. Vrasësit me pagesë janë në modë dhe parat sigurisht që nuk mungojnë. Shpresoj të mos kem të drejtë në hamendësimin tim. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.